Do më thonë, e ki një emision me do qika që fitojnë pare në lindje të mesme. Llogaritë dikur që shet pasatat për dërt. Edhe i vjen një emision mi bu me ama naj term pak ma politikisht korrekt. Me modelet Instagramit. Mos të përdori naj term tjetër që E the marët, që fitojnë pare në lindje të mesme, që këtu po them, po. A, Dubai lindje mesme. Lindje mesme. Do më thonë, e ki një emision me do qika që fitojnë pare në lindje të mesme. Mund është me bu edhe një emision me do këngëtar që knojnë kongë të huja live. Edhe mund është me bu edhe një emision me do plaka që halo din mi të hollu petë e burekit, apo? Edhe sash po vjen Learti po thot bema mu a me paret e marketingit për emision për gjykata. Qa ta merr menja ti me qenë shit si kereve të përdorta? A kishe financu emision për gjykata? Nuk mund është që ti të kereve të përdorta m'ja përmend gjykatën ky shpozore kryt gjumë, se ky garant ndaj problem me gjykatën.